takim tek vëllai, Beatrix vendos të zbulojë gjithçka nga lidhja me Donaldin dhe çfarë po kalon tani. Këngëtarja Beatrix Ramosaj vazhdon të mbetet në vëmendjen e publikut. Ramosaj do të rrëfejë të gjithë historinë e saj në një mënyrë shumë të veçantë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Triksa nuk ka pranuar gjithë këto kohë të prononcohet në një emision mbi historinë e saj të bujshme, por me sa duket ajo e ka lënë ekskluzivitetin në emisionin e vëllait të saj Alban Ramosaj. Për me dije se Albani do të marrë një pauzë nga muzika për të qenë pranë fansave të tij dhe këtë herë si moderator në emisionin tim më të ri në YouTube. Dhe kjo duket se është një nga gjërat që kemi pritur të gjithë fansat e Triksës për të dëgjuar se si do të jetë dhe versioni i saj historisë.